me Ardit Hoxhën, vlonjatën e Vaznjës, i cili po kalon një super form të skuadra Kuqi Blu, dy golat në transfer me Apolonin, rendisi në vend të tretë, dy gola me pak se kryesuesi i renditjes së golave. Një objektiv ky që ndoshta e ka dhe Hoxhë për të fituar këtë pozicionart. Objektivi im kryesor është të marr maksimumin e ekipit. Do thotë kjo do të thotë që të fitojmë titullin e kampion. Mendoj se nuk është se kemi pasur objektiv që në fillim të titullit të kampion, por në këtë moment që jemi tani, objektivi im kryesor ky është me ekipin, të ndihmoj sa më shumë ekipin. Pse jo, dëshënoj edhe gola për të fituar Kupën e Ardhur, por nuk është se kam shumë në mendje time Kupën e Ardhur para titullit kampion. Por çdo qoftë, një titull kampion dhe një Kupën e Ardhur do të ishte fantastike për Ardit Hoxhën në këtë sezon. Jo se do të fitonim titullin kampion, Kupën e Ardhur do të ishte qershi ambitor, do të thëja unë. Po që rëndësi ka titulli kampion më shumë. Të rikthehemi pak sa të ndeshja e Fierit, e letë në letër, kur fituat thësish 6-0 për balë një Apolonie që në fakt në fazën e tretë ju kanë zjerë shumë punë në Loro Borisi. Ta shikosh rezultatin 6-0, të gjithë do të mendoj një ndeshje e letë, po mendoj se ne kemi vlerësuar shumë të takim pas i dihet që ekipet që janë thuhet që kanë dalë nga objektiva të prishin shumë punë, qoftë ti nuk shënon gol shpejt, sa më shumë minuta kalojnë në fushë pa shënuar gol, ato fillojnë bëhen edhe më të vështira si ndeshje. Por mendoj se kemi zgjidhur shumë mirë këtë takim, kemi shënuar shpejt, edhe kjo na ka dhënë qetësi pasaj që kemi zhvilluar lojën tonë dhe kemi shënuar golet e tjerë. Mendoj se Vaznia është rikthyer tashmë në formën e durë sportive duke lënë pas gjithatë atë periudhë ndoshta që nuk ishte në momentin më të mirë. Mendoj se ajo periudhë më shumë ka qenë një ngërsh psikologjik se sa një formë e dobët fizike. Ka qenë ky presioni psikologjik për titullin kampion. Edhe mendoj se tani e kemi kaluar atë ngërsh. Ekipi është më i qetë. Po zhvillojmë lojë shumë të mirë në ekuilibër siç kemi zhvilluar ndeshjet e para. Edhe mendoj se tani jemi në rrugën e durë. Jemi në prakneshjen e Vllaznia Skënderbeu luhet të shtunën e orën 13 në Loro Buriçi, një ndeshje kjo me të vërtet përsaktuese, sepse tre pikë që i duhet patjetër Vllaznisë për të marshuar drejt trofeut, por përballë këtij një Skënderbeu që është përmbietes. Si po përgatitet kjo ndeshje në kampin Kuqi Blu? Këtë me Skënderbeun do ta quaj një finale të parakoshme, pasi dihet një finale tjetër e kemi në datën 30 maj. Në këtë ndeshje vim të dy ekipet me objektiva, ata kanë objektiv të qëndrimi në kategorinë, ne kemi objektiv titullin kampion. Jemi të dy ekipet me objektive që nuk duhet në pik dhe kemi vlerësuar ndeshjen maksimalisht dhe mendoj se do të jetë një ndeshje shumë e vështirë. Vaznia është në dy fronte, finaliste e kupës dhe në vend të dytë aktualisht në kampionat. Si mendon Hoxhë, mund të fitohen dy trofet? Mund të them për një trofe për Kupën e Shqipërisë ne jemi në finale, pa diskutim që do të mendojmë gjë tjetër përveç se ta fitojmë atë trofe. Në garën për titull do të thoya që duhet të bëjmë maksimumin për ta fituar edhe titullin. Mendoj se i kemi cilësitë për të shkuar deri në fund edhe këtij objektivi. Dhe në fund diçka edhe për vete, Hoxhaj në janar ishte të këtë afër transferimit në Turqi. Ndruhet mendje dhe jeni benduar apo i knaqur që vazhduat përsëri edhe pjesën e dytë të sezonit me Vaznin? Jo, as pak nuk jam i penduar për këtë pjesë. Është vërtet që mund të shkoja në Turqi në janar me klauzolën që kisha në kontratën time. Ishte një shifër e ulët që klubi turk mund ta paguonte dhe mund të shkoja direkt në Turqi, por dëshira ime ka qenë që të rrita përfundoj këtë vit me Vaznin, pasi edhe drejtuesit kanë pasur të njëjtën dëshirë dhe në një bisedim që kam pasur me drejtuesit e klubit më është komunikuar që në verë çfarë do lloj oferte që të vinë do t'rregojmë njerëz edhe nuk do ta prishim mundësinë për të shkuar, pasi dihet që futbolli në Shqipëri nuk është se të ofron shumë shifra të larta financiare, do të thoja, pasi ne lojtarët gjatë gjithë kohës punojmë fort këtu në Shqipëri për të kapur një kontratë të mirë shtetit për siguruar diçka për jetën tonë. Por nëse Vllaznia shpallat kampione, fiton kupën, kalon në kupat e Europës, mund të ndryshojmë planet për Hoxhën për të vijuar bashkëpunimin me Vaznin. Tani me këtë po kujton pjesën e Skënderbeut, pasi Skënderbeu ato kohë që lundën në grupe në Europa League ka pasur një buxhet shumë të lartë financiar. Nuk e di, mendoj se rreth buxheti i Skënderbeut ato kohë shkonte rreth 2 milionë euro. Nëse do të ndodhë kjo gjë këtu që ne
të paguemi mirë, kur të kemi mundësi të sigurojmë diçka për familjet tona, jetën tonë. Pse jo, do të shkojmë opsion shumë të mirë dhe vazhdimi këtu në Shqipëri, në Vllazni. Hoxhë, faleminderit për intervistën dhe sukses në vazhdimësi dhe kryesisht në këtë fundjavë me Skënderbeun.